Hyjnë për konsultim ndryshimet në Kodin Penal. Në ndryshimet në Kodin Penal, ku fillon nga zënia e tokës, pra çfarëdo lloj zënie toke, publike apo private, pa pasur një titull ligjor që do të thotë leje, për çfarëdo lloj qëllimi, banim, shfrytëzim të çfarëdoshëm, do dënohet me burg. Edhe për parkim, ndër parking, e zë tokën, bën një parking të paligjshëm, do shkosh në burg. Pastaj janë nenet e tjera për përsëritjen apo bashkëpunimin apo kur kjo sjell pasojë që rritet masa e dënimit. Masat e dënimit do të jenë përfundimtare kur të shpallet kur të shpallet drafti, kështu që nuk po nuk po i citoj. Ndërsa kur këto sulme bëhen në zona të mbrojtura, bëhen në parqe natyrore, cenojnë objekte të trashëgimisë kulturore, objekte kulti, monumente të kulturës apo infrastrukturën kritike, atëherë burgimi është goxha më i gjatë. Dhe kur një vepër e kësaj natyre kryhet nga persona që paguhen nga shteti, në çfarëdo lloj pozicioni qofshin, dhe sidomos kur kur konstatohet symbyllje dhe bashkëpunim nga ata që duhet t'i ruajnë këto territore, atëherë dënimi është edhe më i gjatë. Dhe ka një sërë nenesh që lidhen pikërisht me personat që punojnë për shtetin.